thënë, ka thënë Rosa, ka më shaka. Rosa, ti ke qenë ulur atje, ka marrë natën e ndër. Rosa, më ke thënë dita që u zua Eriola me Eriola Amerikën. Kemi qenë ulur. Ola drut situata, si i ka situata ime me Rosa. Jemi okay. I e ka bërë vetë moj, i ka situata ime me Rosa. Patjetër moj. Iksa tu tall Rosa me ke Romeo. E ke të filmuar, kemi qenë ulur këtu, ishte ky me ty, pastaj ky ulte, ishte Eriola aty Erika, që po flisim bash. Aja do të bëj. Gjithsan këna mi këmbun që po thosh, po thosh se cilë sot do na di po luaj si jetë miri. Po. Është të bëmë. Unë po luaj si jetë miri, pastaj vajtim bash te shkallët aty. Ej, atu u tall Roza me ty më gjithë. Ty do të bëj përpaliti. Aja tu e bë përpaliti. Aja tu bëj Kastile i debat të mundi e mësuesish. Ty do përpaliti ajo. O zemra, ishim te Kastile. O zemra, pse e trajton si 3 vjeç atë, o zemra? Ishim te Grimi. Po pse e trajton si 3 vjeç? Ti do bë Kastile debat me mua për faktorizim, dhe ai kujton se e ke seriozisht. Jo, ti do bë Kastile për faktorizim. Po ti ma ke thën vet. Ti ma ke thën vet. Un tani. O njëri ma ke thën vet më Roza. E di o Roza e ke. O Roza ma ke thën vet më Roza. E ke bërë 8 herë këtë muhabet o Roza. Është muhabet ripetitiv dhe është debat për faktorizim dhe bravo qoftë. Se kam problem të dëgjoj, nuk e kam problem. Që më kthesh kundër për faktorizim. Po të paktën shpjegoja atij që mos dali bllof ai. Sa tu dal bllove do të mos seriozisht ai. Te tërsi mua bet që ky mua më dhe këshillën e shoqes time. Do të kesh. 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 Si do dalësh ti më po marr? Si do dalë? A e ke thënë? Do dalë. Si do dalë? A ti do dalë? Do dalë. Jo, jo, po si theu në si se para. Nuk i ka. Nuk i ka. Do qefi. Do qefi. Po s'është reale më Roza. Do qefi me. Do qefi. Jo, s'ko si intimidoj s'është reale. Po s'është more. O s'është, po s'është. O Juli. O nuk është more se e din gjithë. E di gjithë s'është. O, Juli, po s'është mërë. Leri njerëzit do s'është. O, s'është mëse më ka thënë të kthejmë kundër, se ka arkoa. Po dhe ti ke thënë, edhe ke thënë do. Edhe më